Reagim që tronditi rrjetin. Ilnisa i përgjigjet Meritonit me një mesazh plot kuptim. Në puntatën e fundit e emisionit Goca dhe Gra në Top Channel i ftuar ishte Meriton Mjekiçi, ish finalist i Big Brother VIP 3 Albania. Gjatë intervistës, moderatori u pyet për ish partneren e tij, Ilnisa Agolli, por ai zgjodhi të mos jap asnjë koment, duke kaluar pyetje me heshtje. Pak pas transmetimit, reagimi i Ilnisës erdhi përmes një postimi enigmatik në Instagram Story. Ëndrat e një nate vere nuk zgjasin netëve të dimrit. Një frazë që menjëherë u interpretua si përgjigje ndaj qëndrimit të Meritoni dhe u bë temë e nxehtë në rrjetet sociale. Në vijim të reagimeve, gazetarja u lidh në një hyrje të shkurtër me moderatorët e Goca dhe Gra, ku sqaroi kuptimin e statusit të saj. Përpara se të vija te Sara, pas një dite të ngarkuar, nuk mund ta mbyllja të martën pa ju parë juve. Ju rrotulloheni drejt dashurisë, tani ju pash. Po kënaqesha. Fjala nuk i rri të gjithëve në gojë dhe nuk zë vend të gjithë, tha Ilnisa. Ajo shtoi se marrëdhënia me Meritoni ka përfunduar për një viti, dhe se statusi i saj nuk kishte asgjë për të fshehur apo për t'u keq interpretuar. Më vjen mirë që për herë të parë nuk isha subjekt i një teme që nga portalet fryhet dhe kamuflohet. Historia ka përfunduar, nuk ka nevojë për koment. E pyetur nëse është penduar për këtë lidhje, gazetarja e mbylli me një deklaratë të shkurtër, por të qartë. Nuk shquhem si njeri që pendohem.